Mirëmëngjesi për të gjithë juve shikues të Koha Vizionit. Sot do të kemi një temë interesante ku është dita ndërkombëtare e muzeut, ku do të flasim për rëndësinë e ruajtjes së trashëgimisë kulturore, rolin e muzeve në shoqëri, po për më shumë në këtë lidhje me Viber, e kemi historianin dhe njohësin e trashëgimisë kulturore Zotri Kastriot Veselaj. Mirëmëngjesi Zotri Kastriot. Mirëmëngjesi Erza dhe faleminderit për ftesën. Sot e kemi një temë si që përmenda për ditën ndërkombëtare të muzeut, por më së miri se te askush nuk mundet me na tregu se si e vlerësoni rëndësinë e kësaj dite. Po, sot është 18 maj, siç thatë edhe jo është dita ndërkombëtare e muzeut, ose muzeve. Sot domethënë kjo ditë ka një rëndësi të veçantë, sepse përkujton rolin që kanë muzet dhe institucionet e muzeve të ndryshme. Kjo ditë daton që nga viti 1977, kur Këshilli Ndërkombëtar i Muzeve ka vendosur që me caktu 18 majin si ditë ndërkombëtare për muzet, sepse muzet zakonisht nuk janë vetëm le të themi objekte të vjetra, por janë zakonisht edhe institucione që tregojnë historinë, kulturën, trashëgiminë e një popullit. Dhe përmes muzeve është e mundur që gjeneratat të reja dhe të interesuarit e ndryshëm të mësojnë, të kenë mundësi të njohin më shumë kulturën, trashëgiminë, historinë, traditën e popujve nëpërmjet domethënë muzeut si institucion konkret. Ju po përmendeni që normal muzeu është një ndër objektet që ruan trashëgiminë kulturore, sidomos për brezat e rinj. Po sa mendon se sipas jush po i kushtohet rëndësi muzeve në vendin tonë? Tash kjo çështje faktikisht le të themi nuk është që institucionet po bëjnë sa duhet për me ndërtu, me restauru, me promovu më shumë muzet, sepse muzeu është pasqyrja e shtetit, dhe është hyrja ose kontakti i parë një vizitori, një turisti, le të themi një njeri që dëshiron me njohë një kulturë, një popull tjerë, është dera parë. Dhe institucionet tona do të bëjnë më shumë. Fatkeqësisht nuk bëjnë edhe aq, por në kohën e fundit ka shumë organizime të ndryshme që bëhen nga organizata të ndryshme, nga mbështetja e miqve ndërkombëtar dhe po arrihet të sillet një lloj kulture, një lloj le të themi një lloj mundësie për me pasuru më shumë muzeun, pastaj edhe nëpërmes pasurimit të tij me mujt me shfaq edhe rëndësinë që ka muzeu tek gjeneratat e re. Ka pa shumë aktivitete që po organizohen nga, siç e përmendën paraprakisht edhe muzeu në Trepçës atje, ka shumë fëmijë ose të rinj që kanë interesim për me njoft kulturën tonë dhe shkojnë, mësimdhënësit e tyre i dërgojnë nëpër institucione, në muze të ndryshme dhe shohin nga afër, sepse historia nuk duhet mësohet vetëm nga librat. Është shumë e rëndësishme, tepër rëndësishëm që të kenë kontaktin drejt për drejt nga e kaluara, do ta prekin, sepse nëpërmjet kontaktit me të kaluarën ata mësojnë kontaktin edhe përgatiten për të ardhmen dhe sfidat që i sjell e ardhmja. Por tu e pas parasysh se edhe ju personalisht merreni me aktivitete kulturore, me brezat e rinj që dëshiron t'ja u tregosh trashëgiminë kulturore normale edhe gjëra tjera në muze, me çfarë sfidash konkretisht përballeni me muze? Po thash, është mungesa e investimeve. Kjo është mungesa e investimeve është sfidë kryesore. Pastaj duhet bërë një lloj ligji për muzein i cili përcakton qartë se çfarë duhet të ofrojë muzeu. Muzeut e na më shumë janë muzeu edukative dhe është e mirë ky si proces, por thash edhe një herë duhet bëhet më shumë për me pas mundësi që rinia jon, fëmijët tonë ta njohin më mirë të kaluarën dhe të mësojnë nëpërmjet kujtesës kolektive për rëndësinë që ka pas e kaluara dhe pastaj ata ta shfaqin dhe ta përgatitin veten për të ardhmen. Është shumë e rëndësishme bota po ecë me hapa shumë të lartë dhe sot kur po flasim ne për muze si godin, shumë institucione ndërkombëtare kanë aplikuar trashëgiminë digjitale, kur ti mund të jesh pjesë e muzeut nëpërmjet vizitave le të themi virtuale dhe ti mund merr shumë informacione sepse kushtimisht po themi është një jetë shumë dinamike dhe nuk ki hapësirë ose nuk ki mundësi
ti vizitosh gjitha, por mund t'jesh me një qasje nga interneti dhe ti mund ta shohësh historikun e një shoqërie, një populli ose një kombi nëpërmjet internetit, nëpërmjet digitalizimit të institucioneve muzeore. Po kur jemi tek teknologjia që e përmendë edhe vetë, a mendon që ka ndiku mirë kjo në muze apo jo? Sigurisht që mirë, teknologjia nëse përdoret për çështje pozitive, sigurisht që ndikon mirë, sigurisht. Për cilat janë disa nga pasuritë kryesore që duhet të ruhen ndoshta më shumë? E dim se çdo gjë në muze që gjendet është e rëndësishme. Për cilat janë disa nga ato që mundesh me i përmend ju? E thellë ti çdo gjë që i takon muzeut e ka rëndësinë e vetë. Çdo gjë që i takon të kalurës e ka rëndësinë e vetë. Gjitha objektet, gjitha materialet, qofshin ato materialet e ndryshme shpirtërore që ka kriju njeri, janë krijuar nga gjeneratat para. Pra, duhet ta kenë rolin e veçantë dhe rujtjen e veçantë. Por edhe restaurimi dhe kujdesi atyre që është shumë e rëndësishme. Sepse po harrojmë një fakt që në për muzeet tona duhet këtë edhe ekspertat fushën që të kujdesin që ato artefaktet të ndryshme që i kanë takuar të kaluarën mos mesin me probleme të ndryshme, por thjesht të restaurohen, të pasurohen dhe të dokumentohen për gjenerata. Domethënë gjendet një instrukcion ku mirët me restaurimin e objekteve dhe ato të kenë një kujdesit veçantë sepse gjitha artefaktet që janë për muzeet të ndryshme në Kosovë kanë domethënë rëndësi të veçantë sepse janë krijuar nga populli, nuk janë, le të themi, shumica prej tyre nuk janë të ardhur nga një shoqëri tjetër, por janë të krijuar nga shoqëria që i takon, domethënë që i takojnë këtë rast shqiptarëve të Kosovës. Ndoshta edhe besoj që kemi shumë raste ku edhe shumë njerëz gjërat e vjetra i hedhin, tu mendu që nuk janë atë shumë të vlefshme, po përveç institucioneve si mendon që duhet të kontribuojnë qytetarët në ruajtjen e muzeve? Po, shumë është e vërtet, fatkeqësisht nga koha e luftës e tutje, neve kemi hedhur gjësende shumë të rëndësishme që i kemi poseduar, fatkeqësisht nga mosvedia, nuk ka pas një vedije kolektive për këto çështje. Institucionet do të bëjnë më shumë thirrje publike dhe ta paraqesin domethënë këtë trend, le të themi kushtimisht, që mos t'i hedhin gjësende që janë me vlerë, po t'i sjellin nëpër muzeet, sepse muzeu duhet pasurohet, duhet të ketë çfarë të shfaq tek ata vizitorë që vizitojnë. Kom pa kohën e fundit shumë institucionet muzeore që kanë bërë thirrje publike për me sjell muze artefakte të ndryshme. Nga ky moment baj thirrje edhe unë që çdo kush që ka gjësende që për ta mbase mos ketë rëndësi, por për të kaluarën, për shoqërinë ka një vlerë shumë të veçantë, ta sjellin nëpër muze të ndryshme, atë muzein ku e kanë më së afër dhe thjesht ta paraqesin aty dhe punëtorët që punojnë nëpër këto godina janë të thirrur ta pranojnë materialin dhe pastaj ta restaurojnë dhe ta promovojnë, ta ekspozojnë tek vendet ku i kanë të caktuara. Po, tu e pas parasysh që ju me një kohë të gjatë merreni me muze normale dhe me aktivitetet e tilla. Cili është objekti apo eksponanti historik që ju ka lënë më së shumti përshtypje për juve personalisht? Sigurisht është Hynesha në Front, që gjendet në Prishtinë, ka shumë godina, ka shumë, le të themi, materiale që nga koha e luftës ose para luftës janë marrë nga institucionet serbe dhe fatkeqësisht nuk janë kthy. E dim tendencën ose dëshirën ose iniciativën për me u kthy nga organizatat e ndryshme ndërkombëtare, por fatkeqësisht nuk i kanë sjell. Edhe unë nga ky moment bëj thirrje prap që të bëhet një përpjekje më e madhe, një presion nga qeveria, nga institucionet tjera, nga institucionet ndërkombëtare që gjitha ato artefakte që janë marrë, le të themi janë plaçkit nga muzeu jon nacional, ti sjellin prap në Kosovë. Thash Deja Dardane për arsye që ka një rëndësi të veçantë për femrën në periudhën ilire, do të para historike, por ka dhe artefakte ndryshme, është edhe okarina që gjetë në Ronik, ka dhe shumë objekte ose le të themi shumë materiale që e pasqyrojnë
thjesht të pasqyrojnë kulturën tonë, kalurën tonë, identitetin tonë si shqiptar ose si pasardhës të popujve që kanë jetuar në Ballkan, konkretisht të ilerëve. Faleminderit shumë zotri Kastriot për të gjitha këto informacione dhe kënaqësi të bisedojmë për këtë ditë ndërkombëtare të muzeve, gjithashtu dhe shpresojmë që edhe më shumë se sot të ruhen muzeet edhe në të ardhmen nga brezat e rinj. Shpresoj edhe unë, ju faleminderit shumë për ftesën dhe mundësinë, kaloni mirë. Faleminderit shumë juve.